Kurse këta... Ju bezdisin munges, ju bezdis mungesa e fakteve ju sot në media? Varet si ta mendosh, mua më bezdis më shumë mungesa e ekuilibrit. Në çfarë aspekte? Faktet duhet jenë të ekuilibruara nga të dyja. Mungesa panshmërisë. Panshmërisë, po. Ajo është problemi vetëm në media. Në qoftë se një media duket që po mban anën e dikujt, atëherë unë nuk e shikoj më. Kjo është e vërtetë, edhe në Amerikë ka filluar që të vjetre prej vitesh kjo. Ndihet kjo edhe në Amerikë? Ndihet shumë, po. Ndihet, për shkakun ka panele që janë krejtësisht të njanshëm, nuk ka asnjë kundërshtar aty brenda. E vështirëson rolin e apo sfidën që ka gazetari për të raportuar të vërtetën? A e mbyll? Patjetër. A e cenon? Patjetër, patjetër. Ka gazetarë që duan ta thonë të vërtetën, por nuk ka se si ta thonë, kur ka një presion nga njëra anë, për shumë. A është më një person i tillë një gazetar në vetë vete? Jo, nuk është më. Gazetari, detyra gazetarit është kërkimi së vërtetës, në fakt, me çdo kusht. Kur them me çdo kusht, është që të luftoj dhe subjektivizmin brënda vetës, sepse ti mund të mendosh që kjo është e vërteta, por ti e thua këtë me një farë subjektivizmi, dhe duhet a luftosh ato me çdo kusht. Është një luftë përhershme. Këtë probleme kam dhe unë, në fakt, kur gjej fakte pro njërit ose kundër tjetër. Po, nuk di se si të shkruash, nuk di se si të ndash. Apo keni frikë që mos jeni subjektiv, disi? Po, kam frikë se jam subjektiv, atëherë duhet gërmoj më shumë për të gjetur gjërat të tjera që ta vërtetoj këtë.